Kryetaria e Parlamentit Lindira Nikolla ka mbyllur seancën plenare që u zhvillua këtë tente ndryshe siç ishte parashikuar. Vendimi i saj ka ardhur pasi opozita bllokoi foltoren dhe seanca u përfshi nga debate të forta. Në seancën e sotme parlamentare, në rend dite ishin parashikuar që të kishte 84 diskutime për një sër çështjesh, por seanca plenare ka precipituar. Pas një ore debat dhe përplasje që kulmoi me përjashtimin nga kuvendi të Sali Berishës, i cili bashkë me demokratët e tjerë kërkuan që në rend dite të hynte çështja me Gonigal. Seanca u mbyll më herët, kryetaria e kuvendit kaloi për votim të gjitha çështjet e rendit të ditës brenda 10 minutave dhe vendosi ta mbyll seancën ndërsa foltoria qëndronte e bllokuar nga Berisha me mbështetësit e tij. Pasi salla e kuvendit u boshati, Sali Berisha me mbështetësit e tij nuk u larguan dhe vijuan të flisnin teksa ishin live në rrjetet sociale. Ndonse opozita bllokoi foltoren dhe fjalimi i Berishës vijoi live përmes Facebookut, kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla vijoi me procedurën e votimit të disa ligjeve brenda një harku kohor prej 10 minutash duke marrë minimumin me 71 vota. Nga ana tjetër, deputetët demokrat mbajtën bllokuar foltoren, ndërsa të tjerë i binin papushim tavolinave në shenjë proteste. Ky veprim është kundërshtuar nga deputetët e opozitës, të cilët kërkuan që të vijojë diskutimi për çështjen më të nxehtë, që është arrestimi i zyrtarit të lartë të FBI-s. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.